Bëni në mënyrë krejt ndryshe. Që nuk është ashtu, po ty të konvenon, ti zgjedh me hesht edhe mos me fol. Me lonë që po, Benita e ka drejt që atë sen që ka e Unë thash është e çuditshme. Ti edhe sot ditën e ceke fort mirë. Çka? Mu dok pak e çuditshme, thash çfarë po duket çuditshme, thuj e thuj s'po të Me pas debate me ju dy sot. Po e Benita tha që po, ju deni më nume që keq Klodin. Ti nuk e mohove. Se mohove. Unë thash, Londrin, unë e thash, mu duket e çuditshme. Plus erdhëm përfundim që unë si Londrim, ty nesër si lojtar du jashtë. Po, a është mendimi në bazë debatit sot, thash, po. Mendoj që ti si lojtar më don jashtë. Po, it's Po si njeri më don këtu. It's okay, je tu fol shumë pa lidhje. Si lojtar, e si lojtar, si njeri, prej ditës parë, as edhe një herë nuk ke kom ndru mendimin, edhe s'kom e ndru. Është shumë okej që ti me pas atë perceptim, po nuk mundesh Po me në bazë thonë debatit, bre. Nuk mundesh. Po s'mundesh me më kapë në bazë debatit në perceptim që më ka mu. Debatin e nisëm na. Ju prap doni me kontrollu qysh unë i perceptoj Debatin e gjanat. nisëm na. Po nëse ti e thu qatë sen të e ditë prej ditës parë, pse mu nuk e mgeli hatri kur ti e the Elionën jo mu? Se e di qa menon për mu. Te darka e dasmes. Po de. Pse ata përmena në herë pse e zgjedhe Elionën? Jo. Veç ata përmena, pse? Se unë e di qa menon ti për mu. Ata përmena unë që nuk e më përmene mu. Nuk më intereson çka thonë këta tjerët. E ti ndikohesh edhe mas debatit që e patëm që është thu se unë menoj që ti nesër mu më don jashtë si lojtar, po si shok asi njeri më don këtu. A është konkluzion në cilin mbriva në bazë debatit sot. Po, Kur bazë ma ban- debatit që filloi prej dyve. Për gjon që Bazë thash për debatit që Beniten, filloi prej dyve. për gjon që thash që tha për Beniten Le, le. asnjëherë nuk u pajtova, thjesht thash mu duk të Mas çuditshme debatit sot. që O filloi Londrim, prej mu dyve. duk të çuditshme me pas debat me ty edhe me Elionën sot. Kaq. O Klodi, Mos më shto fjalë që si kam prej thonë. natës që ti e dal nominime, unë të betohem kum pas mundësi me nxit debat nëse veç kisha dash me ty sa herë të kom dash, se e kon shumë sensitiv. Ti mu më run Je gjithmonë. kon shumë se- Ti pasha gjithmonë don me zote. dalë qaj që më run mu. Pasha zote. Sa ma herët Pasha zote, no, no, no. Klodi, edhe për Klodi, pjesën e Klodi, prime që Klodi, përmene ma herët, për qita se edhe s'ta kam te make-up përmene në roomi, prime, ti te në make-up divan roomi, vlla për më ke atë akuzu seni që e patëm për për Benitën, gjendjen e tash mos Eliones. shko, hajde re E më qito. ke akuzu Edhe shkova haptazi tema për mas. gjendjen e Eliones. Edhe shkova- Ke po thoni qaj ke shkaktu jena- presion qikes e ke ba me shku në gjendje qiken. Ti më ke thonë mu. O, Klodi. Se sot tha nuk e kam cekën prime. S'ka lidhje e ke cekën prime ajo, Ta e ke kom, cek. o, ne veç po du me thonë që nëse Po mos Londrimi thuj që më ke rujt. don me përfitu, mund, nëse, Po s'thash po, që a do me mos u përfitu, cek që bre. kësa në prime, a Jo, jo, po a mos e s'thash ka që do ditë me naj kush prej përfitu. banorëve. S'thash që do me E kem ditun e përfitu. ti, Po su nuk cek thash- në prime, as nuk kum fol, se kum jep nuk mendimin thash o që që A, kum do me mujt. thonë menimi i Ludës ko ka kanë i sakt. Po çka jeni tu fol për Elionën që e ka qitë Klodi? Jo, as Për edhe diçka një grim. tjetër jena tu fol. Thjesht, Edhe mos falni për thjesht- gjendjen teme, ju lutna. Thjesht, Se din kërkush thjesht, Benit, unë e ty të përgëzaj për këtë sen. Qa ka lidhe Edhe Benita unë në shumë këto? sene. No, no, Qa ka seriozisht. lidhe Benita këto? Sepse e dha Jo, kjo jo, një ka mendim. lidhe Benita, mos e hop çiks meritat, mos është ofendim. Kjo tha, Nuk jam... po don me nxirr keq Klodin, ju do jeni tu dasht. Unë e thjesht thash, po më duket e çuditshme që sot pata debat me ty dhe me Elionën. Po Qa? pse e çuditshme o Klodi? Se nuk e kam prit. Pse nuk e ki prit? Çuditesh Unë kur e diçka nuk e kallzova pret. për të Mirë. Prej natës që u kry Gjuha prime. shqipe, nëse nuk gaboj, çuditesh kur diçka Prej ndodh që nuk e pret. natës- Kaq. Prej natës që u kry prime. Ti më ke rujt. Ti do me thonë, as djetë të në ditën s'ki zgjedh, dja, për dja, kur ke pjesa e bazenit. Unë e për qëta non stop dojsha me të se kum pas tendencën aty. Se ty, di me une. nxit debat me ty është seni ma i leti në botë. Londrim. Me nxit debat me Klodin është seni ma i leti, se për një fjalë mund është më kap, edhe bu, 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 del ku del. Po. Po, më është shumë lehtë me nxit debat me ty, o Klodi. Okej. Po, më është ky sen është fakt. Okej. Sidomos kohën e fundit. Seni ma i lehti është me nxit debat me ty. Okej. Besom që po. S'ki çka prekësh se është fakt. Në rregull. S'ki çka prekësh se është fakt. Nëse ti mendon që është lehtë, sepse unë e vlerësoj fjalët e kësaj e fjalët tua e munden me mprek shumë më shumë se sa më prekin fjalët e Ludës e të Labit, e për këtë arsye ti mendon që E është mu lehtë me nuk po nxit me mprek, debat ana. mu, prap je i dobt. Po E na mu nuk po prekin më prek, ana, jo, veç pak. Unë e kuptoj që jam i të preke. dobt, unë jam i dobt, unë jam i dobt se Klodi të Po, shkoj është mas, fakt. edhe lypi mu sqaru me të për mos me lind debati. Që sa i dobt jam une? Unë jam i dobt që shkoj për shembull mi thon Klodi qa ki, edhe pse Klodi më disrespekton, prap e thëm, edhe nuk nalet me fol me mu, po shkon nik ma bën ko me flajt, ko me flajt, se zëri bjen do me thonë me marr Lëndrim kam nevojë me najt vetën, lutna lem, po Thash- shkon të më thonë tu ik ato fjalë. Prap s'manin, No, se e unë kam thash shtin po mi shkoj e përmen. flej. Edhe më thu Unë që thash po tana shkoj e flej. jam njeri dobt. Unë thash natën e mirë E jam që të jam- shku e me që t'u doke flej. çuditshme Sepse për sot. para ti rastit unë jam kanë këtu, Le, jam kanë bre, ty le, flej. bre, le, Ti ke le, ardhur këtu le, ke bë le. muhabet me Lionin, ju më keni zgju prej gjumit, masanej ke ardhur te une, unë e kam dalë jashtë, Ti erdhe jashtë, por atë pjesë na e kemi pas sqaru ma heret. Unë e thash po shkoj e flaj Londrim, kur gja ma shumë. Pse Po unë të jo, kam po ti- disrespektu, Jo, se jo, jo, po them për po atë shkoj e flaj rastin natën jam e ta mirë. foli. Klodi, unë jam marrë me fol ti veç ma epet cigaren, tash Klod ka dalë se po du me të veta e mirë, s'di as çam ki thonë, një nis ka karikat. Thash, jo, jam ka mirë, shku po me shkoj e flaj, gjë, ka shku flaj. me vetën, tash Jam ani mirë, pretu po shkoj e burri, flaj. S'u nera me nejt me ty. Londrim është e drejta jeme, Është e vlla me drejta thonë jote, jam por mirë, po momentin shkoj që e unë vi flaj. me të vet ty qysh je. Ti do me mba Edhe mu ti- mu ndi keq sepse unë e kam marrë me flaj. O, djalë, jam ka e kallzoj një realitet që shokon. Po realiteti Nëse unë e jot. vi me të vet ty qysh je, si njeri, E unë jo thom për jam lojë. Mirë, po shkoj e flaj, çka do? Po ti as nuk Çka nalesh, do në ti vlla? as nuk nalesh, ti shkon mi thu fjalë tu ikë, të nalë Unë e thash po shkoj e flej, o Londrim, po që As thash nuk shkoj je e nal, flej. as nuk A je di për nal. çka je tu cek, çka je Po, tu shumë fol. mirë e di çka jam tu E të cek. thonë që të kam disrespektu, Po, mungesë sepse të kam respekti, thonë Londrim, po mungesë shkoj e respekti. flej natën e Po jo, jo, mirë. jo, ti nëse ma kishe thonë si njeri, Londrimi ta kish respektu, po në as cigare s'kum dashur veç ma ke lënë cigare Ore, unë jam kanë përgjushe për veti. Sa që kam marrë këtu, a kanë Eliona tu bë debat me Labin, e kam shkuar kam flajt në lavanderi, edhe më ka kap gjumi më një herë. O, jam ka e ceki rastin që jam ka thënë pse të kom thonë që kom një për shembull disrespekt për teje kundrejt meje. Sepse të kam thonë po shkoj e flej. Jo, jo, pse më ki thonë po shkoj e flaj, po mënyrën që shumë ki lonë që aty, që ju marrë me të vetë qysh je, qa u bo, qa, se unë edhe një herë ma përpara erdha. Shumë se mirë e që aty ke, kon shumë mirë e ke trenerta. pa që jam kanë Herën të e- dash me nejt herën e vetëm. parë, Po ke dasht me ma peshu e me ma renu faktin që ti ke ardhur aty te une. Po, se ti shumë mirë e ke pa atë që unë isha aty nejt vetëm. Definitivisht, Po pre, se ti po më thu që unë po Wow. disrespektoj sepse unë e Ua, kam po thonë e natën ki e mirë. bo, e ki bo, e ki bo. Unë se di që është disrespekt me i thonë dikuj po shkoj e flaj O natën e zemër, mirë. mënyrën që she thu ti e dim fort mirë që ke Po ti thonë. do të me Ore jam As kanë i nuk je bezdisun nal. për pjesët e mia, o vlla, çka As don? nuk je nal, po Ti do me normal që kontrollu unë e çdo nina gjë te une. disrespektum, kur Çka je ti ty mundesh dash? Me më thonë si njeri se kuptoj. A je më në terezi, do me më Po kontrollu ja, mu. Për ty po vi, Londër. Për ty, jo për vete. Pasha Për ty me zotin të je vetë qysh toksik, dije. Për ty me të vetë This qysh is je. toxic. Jo për vete. Besom. Hajt, mos ki dert, se s'ki me pa toksicitet pi meje, mos ki dert. Hiq. Ki me pa. Më më thonë, mu më ke disrespektu se unë e Oj, thom shkoj e Benita, flaj po, për natën e që ta i mirë. shkoj dikujna. Po, Që e pe di, kuptoj po, që s'njihet ka mirë, ndo- edhe në momentin që unë e të vi te ty, hej, qa bo, ma jap cigaren edhe qosh unë e mes që to, që e shi, Klodi, qa bo, kam nevojë me nejt vetëm pa një re, veç thëm diçka, të të, jo, kom e shku në gjumë, as nuk Po je se nal, s'jam veç unë ki në gjendje në atë moment me bisedu me ty, çka je ty dash? Po, a sa- Çka don, o një, a je Po, as një? është disrespekt Çka je ndaj ty meje, dash? qaj, që unë e Po di sa me është fol- normale më re? Nuk është normale. Nuk është normale o vlla. Sa është normale? Nëse unë s'jam kanë mirë emocionalisht, e të them po du me nejt vetëm, po shkoj e flaj natën e mirë, çka Po do? Klodi ti as nuk mi ki ti mi ki Sa thonë është fjalë normale? tu ik. Unë e thash pse po ti do Po sa është normale, bre, sa është normale? Unë s'pata sen me ty. Tyve Ti nuk është reagove normale tu kjo se që i ki ty diçka ba. me mu. Po jo, mërë me më thonë mu, jetu më disrespektu se Po të them mos- du me nejt vetëm. Oh, e di, e di, ta kuptoj logjikën. Sa është normale, pasha zotin s'është normale. Nuk është normale. Unë e thë, po du me nejt vetëm, po shkoj e flaj natën e mirë, se më kanë çu prej gjumit. Ju më keni çu prej Po, gjumit. veç një sekond, ky nuk o ka thot që nuk ka desht me lon vetën. Mos fal Nuk Eliona ja ka- Manet, zemra e mos fal. Ma mirë mos fal, s'ka Po, lidhje, le zot. të mirë që çdo, mos Hey. fal. Në rregull është. Mos fal, le të Po, fol e që Benita edhe ti mos ky fal, plutna. Ty të pengoj që unë e doshta me nejt vetëm Me që gjithë sunala me fol me respektin, ty kur ti deshte, edhe pse ndoshta unë emocionalisht nuk kam kanë gati me pas bisedë me ty. Po unë jo për mu, unë me të vetë ty që shje Po për thash ty. jam mirë, Jo për Du me mu, nejt se ti me vetëm, mu po nuk shkoj e pate flaj sen. natën e mirë, çka don Ti më me mu shumë? nuk pate sen. E thu që t'ka... Ti, unë e do me Pikërisht. thonë, po ta spjegoj, mënyrën që unë e terdha, ti reagove thu se ki diçka me mu, kur realisht na sens pate. Po, doshta Edhe me nejt ta jep, vetëm, unë more, veç ma Londre, ki me lon nejt cigare vetëm, dorë, është e drejta tash qa- jeme. Po, normal, o, Është e Klodi. drejta jeme Po, unë me kur të thonë. vi Me të vetë ty që shje Me dhe ti më pasik, blen mund qatë mënyrë me edhe ik. pasik, pa të fol, e kisha quajt disrespekt. Prej momentit që unë ta kam kthy përgjigjen dhe të kam thonë po shkoj e flaj, pse unë të kam disrespektu ty? Po sonera për ty. Po kjo është toksike. Se ti e të mëson, erdha për ty, edhe ti zgjodhe mos me fol me mu. Po kjo nuk do të thotë që ti Po, kur vjen, Klodi, unë do të me fol kur don Londrimi ti. kupton shumë mirë nëse i thu, nëse ti ma bën si njeri dhe prapë të kuptova, Londrim kam nevojë me nejt vetën që Nëse unë nuk jam kanë mirë për veten, unë gjysën e edhe fjalëve të si komuniste po du me nejt vetëm, po shkoj e flaj natën e mirë, më thu disrespekt, Ti realisht e qysh? kon të nejt që aty kur jo marrë dhone ti ki shku. Qysh? Ti e kon të nejt që atje. Po se kam dash me nejt Kur jo vetëm, edhe ta marrë dhone, thash. okej, kur jo marrë, ti ki mujt me më thonë për shembull Londrim kam nevojë me nejt vetën, unë ta kisha e papsirë, Tash, çka ki po- po ti, ma ke lënë cigaren dorë dhe e niste poshtë gjysën e fjalës ti ku marrë vesh as çka i ka i thonë. Ja, valla, i ke marrë po vesh që ti që tash i përmene fjalët. Po, i përmena, po ti, ti, Atëherë i ke marrë Klodi, vesh. ki- a di çam ki thonë te mos thuj se ke Ta marrë vesh. kum jep cigaren, Më më thonë disrespekt për atë gjë. thëm, edhe e thëm prap, e thëm prap. Dis, Okej, disrespect, e, mungesë respekti. O, bo. A i bjen qështu? Mos me tu pas përgjigj, po. Po më përgjigjet kam dhënë. Thjesht s'jam kanë mirë për veten. O, budall. O, bo! E ti do me mba mundi mu keq, sepse kam shku me flajt. O, jo, pasha zoten, Po, jo. po, për ndryshe nuk e shkun Lëndrimi o disrespekt. ardhë ty me të konfrontu. Hey guys, jeni Jo tu me të keq bo mu një kuptu. keq ma shumë. Po nëse ti do me najt vetëm prap ta respektoj, po në momentin që unë vi me të vetë për ty që shje. Për deri sa e Edhe përmen ti nuk e shoh. respekton, o vlla. Për deri sa jetu e përmen prap nuk e respekton. Ta sqarova, ta kam sqaru dhe atë natë, kam thonë, kam dosh me nej vetem, të kam thonë, po shkoj e flaj natën e mirë. Pse unë e të pas kam mungu respekt ty? Po mënyrën që shje sjellun prap e shoh mungesë disrespekt, e, mungesë respekti. Pse mëre? Po qysh pse ta Sepse unë kam kanë i gatshëm me pas bisedë me ty kur Jo, ke që dash kjo ti. e lindi për shkak që ti po thu që po doket pak e qëllimshme e kështu, unë po të them që gjatë krejt javës jo mënu me rujt që mos me pas që, kys, që mos me pas për shembull krisja na i sen, veç që ti mos me menu që na i na ka dojna me qit ty keq. Kur mundohesh me edhe për rujt qitat diçka, nuk e tash- përmend edhe për kur. qitat Ajo tash kalon, që edhe nuk e jo përmend. marrë Ti t'kom përmend vet, gjonat, ti Jo marrë përmend. t'kom vet kur t'kom Ti pa që je përmend keq, gjonat, Lundrim. edhe nuk kom nuk nuk e kom shfrytzu as edhe një situatë. Unë si përmendi, kundrejt ti teje. përmend. As edhe një situatë. Është dallim i kundrejt madh, teje. besom. E debati që lindi sot, na kem të u knaq para dite, po le, debati lindi që lindi. Lutna. Okej, unë thash pas debatit që kam pas sot, Po. thash unë e mendoj që ti si lojtar më don jashtë, si njeri më don mrena. Në bazë debatit çka kam perceptu unë sot, ndjesia që unë e kam perceptu. A do me më gjyku edhe për çka kam perceptu unë sot në bazë debatit? Jo, për këtë sen Okej. të më të falimderu, se vret kush e ka raportin real e kush e ka pak ma... Sepse unë e kam jo pas një stabil. perceptim ndryshe për një debat që kemi pas sot. Mas pari, ju krejt Po unë e shtëpia, prap që thash to si që njeri shta më don ceka dhe mrena. ma heret, Po thash janë prap që tërbu si njeri më prej don mrena. pyetjeve dasmes, qysh ti mu më finale, qysh ti këta nuk e sheh finale, ky as nuk e ka përmen emnin, do me thonë as nuk e ka cek përveç atyne që i shë, edhe prap se prap të e pas parasysh raportin, edhe çka ka thonë prej ditës parë, pasha zote as nuk e komenu asnjëherë, se e di që më sheh, njëjtë sikur unë e këta. Edhe s'ja kum përmen as edhe një here. Po unë Ky çohet sot të e thash- ditë me plot bindje Në çka bazë unë e të mendoj, debatit që që kemi edhe pse pas- kena na që debat, mendimi jam prap qëndron çaj. Du me të pa në finale. Çka ti menon është shumë okej, që shty të Po vjen, pse- po thjesht të më duket pak absurde pse ti menon që mu pas debatit sot, Po e, si kom sot i qenë ke që ti qitë do nesër me gjanat dal që ti si ke qitë kur. Çka s'kom qitë kur? Për shembull, se unë- Realisht u kon debat i lodhshëm si jam Po ti përsërit. s'len as me jam fol. përsërit 80% saneve që i kena fol disa herë. S'le me fol. Besom. Është fakt. Jam përsërit sene që e kena pasur debatin e parë. Po në fakt ta thash kur ti përmene që Gerta tha ta ka ngull dhe thik mas shpine, ti më pyete mu, unë e thash, nuk se ky tha, e unë e thash, mos e mshti e ngoj fjalë që s'kam thonë, se asnjëherë s'kam thonë seriozisht në debat që ma ke ngull thike mas shpinet, por fillova me ti cek Jo, mirë, rastet. Po tash ti këtu po bjen pak kontradit me veten, se përderisa ti më thun hajgaret që ma ki fut thik mas shpine. Po ti din e ja shumë mirë nis- kur kena bë hajgare, kur s'kena bë Po, dhe hajgare. ti Ty pe të din erdhi shumë mirë nati, kur kena bo sepse hajgare. para 5 E pse ditëve po mi në përmend sy e ljonë hajgaret kur sepse ti unë ti unë kom të kam bo. kriju ty. Veç pak, a, Po, a pas ke bo hajgare pjesa e- ti, a pas ke bo hajgare ti, që ma ki bo, ma ki ngull thik mas shpine. Po. E pse po i përmend hajgaret që unë i kom bo me ty që tash, ta, që tash munen me konë me tendenca ato hajgaret që unë ti pas kom thonë. Cilat me tendencë? Qysh cilat me tendencë? Kush tha që ke bë hajgare me tendencë? Po realisht ti qashtu po e menon. Po kur ta thash unë që ke bë hajgare me tendencë? Oj zemër, momentin që ti thu e ki thonë qatë sen, që e ceki edhe dëllë, që e ki përmend që ti më ki pru mu që to, në hajga- e, e ki thonë hajgare, po jo e ki thonë si për i me e kështu, U kanë edhe kjo çka kjo na që këtë sen e kem thonë prej ditës Po edhe ti e parë. din sa Tu bisede lojna kemi fjalëve- pas. Lojra fjalësh S'u kanë që kena lojë pas fjalë prej ajo. ditës S'u kanë parë. lojë Vallai, Po unë prapë vallaj, vazhdoj me prej thonë që ditës je parë. gabim që aty Londra. Qysh? Që që ajo pjesë prapë më duket gabim. Cilla? Me thonë që ato, me nënvlerësu dikon. Po para 5 ditëve se ka thonë në hajgare bre. Kush më ro ka Unë të kam kriju nënvlerëson, ty. o vlla? Unë të kam kriju Ai ty e është ke thonë me nënvlerësim, fytyrë serioze. Po, o, mua as nuk kem kujtohet kur e kem pas atë llaf. Po Pasha normal se ti zoten. s'prekesh preke mune. Normal Po që ty jo, nuk bre, kujtohet. plot se s'ka të bëj, se nëse ta kisha thonë, nështë edhe më kish met në kry. Nëse ta kisha thonë me qatë seriozitet që Po shte ti po pas thu ke që se marrë. ke thonë a çka? Ha? Po thu që se ke thonë a çka? Me çka? Me Çat pjesë? Me seriozitet. Jo, jo, me seriozitet Amo, po tham. a e kena diskutu bre që ato? Po e kam diskutu edhe me ta bre, po tash po thot nuk është e Jo, jo, vërtetë që e kena Londrim, diskutu. unë, veç një sekundë se unë s'po, edhe s'po marrë mend gjithçka, amo që e kena diskutu që aty për që aty. Po, mre. Ku jena konë se pasha zoten mu nuk kem kujtohet. Po, ja, Ben ky pi zot që cigarin, po ju E bëj. kena diskutu edhe Se nuk bile ma unë të kish kom ni. thonë që aty, po e di, edhe bile unë të kom thonë që aty herë që je gabim. Po a disa herë kem bu në atë hajgare. E Po ti di ke se thonë me qysh fytyrë serioze atë ditë bre jam ty të thonë. Mu jam ty tregu. Qysh e kam marrë e qysh e ke thonë. Tash ti sot mundesh me thonë ka qenë hajgare. Jo. valla, nëse pas na thonë qashtu, si pas juve, merrne pra qashtu. S'kom qa, se, se nuk e di qysh e kom thonë, po masi po thuni, hajde pelojmë Mos qashtu thuj pra. merne qashtu, po thuj se e kum thonë në hajgar, nuk e kum thonë për një me, dhe Jo, jo, pse ju vlla, ndoshta ne e pe keni thëmë marrë qysh e qashtu. kom thonë, po thuni jo e ki thonë, jo se ki thonë, qysh s'po Po, o kujtohet. Lëndrim, unë e di që e kena diskutu qatë fjalë, qatë natë. E, jena O kon jashtë, vallahi mu jena nuk kon em jashtë, e di që kujtohet e qajo kena fjalë. diskutu qatë Pasha pjesë, se e di zoten. që aty u kon një moment ku edhe unë e kum fol edhe të kum thonë ty që je gabim qëtu, që s'është okej me thonë, e di shumë mirë, edhe e di që edhe dikur e kum bo masanaj edhe laf edhe një herë me Klodin. E jo, maj nëse mend, qaj seni qysh- shkon- Se qysh u rrjedha i muhabet, nuk e di qysh ka Bravo. përfundu, nuk e di, Fix. a që je kun E gabim apo e menon di. që si ish diskutuaj sen e si ish marrë shumë seriozisht? Po se unë s'kam thash edhe më herët s'kam do, thash, thash jashtë. Prapë se prapë s'kam dashur me i bot madh atë gjë. O Klodi, ti kapësh për shumë sene ma të vogla nëse e ki marrë qatë Po fjalë unë po thon për seriozisht qatë qysh po sen thu. s'kam dashur me i bot madhe, tash ti zgjedha me besua mos me besu. Po jo, Lëndrim. unë tu të njoh ty e di që ti ka njerë ki tendencë me bo debat për një sen, nashta shumë që janë nisin ajgare, që e ma një ftyrë serioze, që e di që po bën ajgare, po mundesh edhe me e kthy në seriozitet, e le më për qatë fjalë nëse ty të kish pengu qatë shumë. Okej. Unë të paktën nuk baj debate për një pyetje që ti ma ban rreth raportit normal. Po nëse preken për diçka, preken për i pyetjeve të rana. Edhe prapë se prapë qasja jeme s'ka ndryshu me ty. Përveç që kam ngel keq një ditë. Ti ke ndryshu qasje me mu për Jo, një pyetje. as pak. Ke qitë limite. As pak. Limite një As javë. pak, limitet fort mirë e din prej çka kanë rrjedhë, dhe tu e pas parasysh që edhe në qitë pikë përmenën senet që unë thonë për hajgare, prap i bi pishmon që s'kom vazhdu me limite. Po, Cile merr pjesë ta përmena tham, që ke thënë për hajgare? Ta tham, kopil, fjallën kopil e përmene, prap Pasha, zotin isha të cek një di... Problemi jot më i madh është që ti mu, kur ti je në debat me mu, ti nuk dëgjon. Unë ta thash më herët, ti përmene hajgare, tha i bajmë hajgaret e njëjta. Unë të thash ty, unë ti hajgare kuptohemi shumë, po nuk i bajmë të njëjta. Si për shembull, do fjalë që ti përdor, unë nuk i përdori kaq ke thelbi. Bravo, na hajgaret, okej, shumë mirë e ki, nuk i bojnë atë njëjta, po pse kena bo hajgaret rona as na ka met hatri deri në qitë pikë, Po që unë- ka fillu mu shfrytzu gati gjithçka. Lëndrim, qysh unë e ta kondenon? thash edhe jashtë, Pse? mu se më ka ngel hatri Pse? për atë fjalë. Pse? Po se më ka ngel mëre hatri Jo, për atë ti fjalë. atë, Unë unë e di që e kena fol çështu, ti po thu çat sen e kena fol edhe më herët, nëse s'kish ngel hatri, pse e pas kem diskutuar edhe këtu për herë dytë. Ore, ti prapë si të kuptu. Unë Jo, e jam të thash, kuptu shumë mirë, hajde ti the, përgjegj më masi s'pas ti ka ngel the, hatri, i po kena- veç pe e përmend si Po shembull s'em që ka hajgaret ngel- nuk i kena të njëjta. Po de? Se e përdore fiks çat fjalë dhe the që ajo fjalë ma O, qiton ishte edhe e para më që herët. merr dhe në Herën e men. dytë, Ishte e para që merr në men, çka do me thonë? Ti the që hajgaret i kemi të njëjta, unë të thash nuk i kemi të njëjta. Ti i përdor do fjalë që unë nuk i përdori. Si për shembull, edhe të thash nuk jam as të i përdor si argument, as nuk em ka ngel hatri. Pik. Jo, ti nëse po thu që e ki përmend çat fjalë edhe një herë, edhe të na ndhom, realisht ajo fjalë ka pas peshë për ty. Edhe unë Si prapë i qëndroj, hajgare, jo, jo, prapë si se prapë ta hajgare, ceka. jo si hajgare. Okej, ti dredhe Jo. qysh dush, se Po, ti je ty o, ti- dredh. a- a te Ti je ty kukon dredh. hajgare? Ti je ty dredh. A te kukon hajgare? Po. Okej, ti the, unë mu më kujtohet që e kena fol veç te dhoma me Benitën, që i kom lyp për shembull çarim Benit, qysh e kem të na çit fjalë, ti po thu që na edhe ma herët e kena fol çat Po de. Nëse te kukon hajgare, pse të pas ka prek që, që ka të shumë hajgare, ato e pas parasysh raportin që bën Prap hajgare. jam ty ta sqaru që nuk em ka prek fjala. Po ty të ka prek përderisa e diskuton dy herë çat fjalë. Po jo, mëre, unë e thjesht... Po qysh bre jo, edhe merr shembull prap çat fjalë. Londrim, Londrim, dëgjo. prap ta tham, Dëgjo. po, kisha Ti the, qit limitet i kemi e çdo hajgaret e sene, po. njëjta. Unë e thash, Po. hajgaret nuk i kemi të njëjta, përderisa ti i përdor do terme që unë nuk i përdori edhe ta ceka një shembull kaq shumë. S'ka çka me diskutu ma shumë. Edhe të thash edhe jashtë, as nuk jam të i përdor si argument, as nuk jam të thonë që jam prek. Thjesht për me ta caktu që unë e ti prapë se prapë hajgaret i kemi ndryshe. Kaq. Do me marr vesh, merr vesh. S'do me marr vesh, mos merr vesh. Jo, jo, S'di çka kom, me unë e thonë. marr vesh. Okej, Edhe kom e marr vesh. Okej. Besam. Sidomos dhe që të dy javë që na, na kanë met, kom e marr vesh kështu. Pa ta prish qefin, besam. Okej, Londrim. Do marr vesh. Se më thu mu që unë i dredhi gjanat, por realisht këtë gjan jetë e dredh ti. Se unë asnjëherë nuk ta përdora as si argument. Okej, nëse unë të kjom të e dredh këtë gja, ti i dredh gjanat. Këtë gja, nështë unë të kjom të e dredh si pas teje, po ti aj që i dredh gjanat. Mendimi jot. Po, i pa vlerë. Ju s'po thon që është pa vlerë, je ti që më thu mu unë e flas kot. S'thash asnjëherë që fol kot. Ti më the sot. E ti mu kape për fjalën lig, për kërkim falje që thash e për mene. Po, mos ma, mos i Ndërkohë hena sa asaj. herë ma ke thonë Mos ti, i hena asaj, ku ta sa herë bën më ke ti, ba je debate lig, je ti ma lig, je shpif lig, më ke thonë. Ti më referor si Sa herë më ke person. thonë në debat ti ma shpif. Po, ma shpif me gjestet që i bën. A, e pse unë tash për kërkim falje nuk e Ma pranon? shpif edhe je i lig, ti më referor si person, je i lig. Po jo bre je Lëndrim, i për lig, je i faktin lig. Që Tri përmen herë gjithmonë je i të lig, situata, paramendo. për faktin që Je i përmen e lig. kërkim faljen. Je i lig. Për faktin që përmen e kërkim, përmen e kërkim S'ka faljen. absolut kur gjo të keqe ajo. Tash unë edhe shoh të keq. Po, edhe ti për qatë sen që unë e përmeni, do me thonë, me ta dëshmu për një sen që ti e ki thonë, që je kom paka shumë pishmën që e ki bo, unë ta ceki që Klod, po ti edhe ki kërku falje për qitë sen, ki kërku falje, je i lig, je i lig, je i lig. Që unë e përmeni kërkim faljen. Po. Thu se ta nxera ku me ditë naj sekreta, naj sen. Kërkim, jo, Një s'ka kërkim lidhje, falje kur- që e ki kur bo, një për me, falje- me ta vërtetu që edhe ti e kom pishmën Kur paka një shumë që e ki kërkim, thonë. unë të kam thonë sepse ti e ndi keq, po prapë se prapë ta kam sqaruat pjesë. Edhe ti, nëse unë e qysh e shoh, nëse ti për, e ja pranon faljen dikuj për diçka, edhe vazhdon e ja përmend, ose nuk e ke pranu, Era e parë ose- keq që ta përmena që tash Po dhe që tash thash Edhe odhone. nuk e bëj mo kurr. Okej, po që Se tash e lëndrimi thash nëse odhone. e bën një gabim, një gabim. Pra për mu s'është gabim nëse unë e ceki qatë sen. Po nëse për ty është edhe të prek, të betohem që se përmeni mu. Okej, Edhe se përmeni. okej. E ti e bën këtë sen. Çka bën E unë? përmeni sen edhe që edhe pse e din sa sa më prek e sa pishman No, jam ti e sa- ceke sa më bisedën, lëndon. ti ceke bisedën, shumë mirë ajo bisedë, din çka. Edhe vazhdon të e bo prap, which is okay. Jo, po thjesht ti- Lën me nënkuptu shumë sene. Që Vallaj, këtu qëto shfrytëzohen s'ka me për ta lojë, fal tu e kur, pas se je tu parasysh- munu mu Jo, me më qit pasha keq për zote, pyetjen që s'është Tim ke tu- ba mu. Nalu. Qa? Nalu dhe mos e përmend mo. Yeah. Se ti e përmend bisedën me Hygertën, shumë e mirë e din ti ajo bisedë Jo për çka kanë. bisedën me Po, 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 e ke Hygertën. përmend E sot. përmeni që ki nevoj për Hygertën edhe Benitën me i pas në krah. O, ti e përmend Edhe bisedën e tana Hygertës sot. nisi E ke përmend, po për hajt. bisedë që... E Ti e ke përmene përmend. bisedë, po normal se unë E me ke bisedë, përmend. me Gertën e kum pas qitë bisedë për pyetjen që ti ma ki bo. No, no, po për bisedën që ceke sot, që ceke që e ka pas, që kam pas unë me ty. Ajo Jo mos bisedë- tani në i zemër se ka nevoj. Thel, s'ka lidhje bre, Ndërhyme thelbi. që Jo mos prish punë i zemër si një botë Ma familjar argumento ndërhyni. pa, jo, jo, familjar Jo, s'kemi me mos bërë tani, fare, mos- je s'është ti më puna familjar me ndërhyni, Klodin se realisht sa ishte unë. mes treve sot. Pavarësisht se ne mund S'është me quhemi ndërhy. një qeteze, Po, hajde, familjar po, më çfarë Ku shumë, kon, ti nuk je e ti di, nuk me e kam Klodin. aty. Po. Pse po flet? Pse ku men, s'e din? pse thua që Klodi ka nevojë për mua afër? Se realisht Klodi ka nevojë ku se ka mirë me mua me Elin, me pas mirë me Benitën e kështu se Klodi edhe ku të fol lyp për shembull konfirmim Jo përmende ose në emrin momentin tim, që Klodi s'fol Benitën, folin tjerë për të. Lëre, A ju kam lyp Hygertën. konfirmim ndajherë? Jo e bojnë e bojnë e bojnë kështu në mënyrë vullnetare. S'ka nevojë. Dhe çka Atë ka pse po të thu që unë keqe lypi Edhe konfirmim? ti, po dhe ti Qa me ka heshtjen të keqe tone e këtu? miraton që e lyp konfirmimin. Ore, çka Une? ka të keqe Po. këtu? Me lyp konfirmim, S'ka absolut kur gjë të me keqe. lyp Ti konfirmim, mendon do me që thonë unë që del prej fjalët gojës që tone. them, Ju Nuk keni ka. fillu me Ti mendoj, interpretu po edhe po i sytë e mbaj mi. anën Juve në Klodit, debat po i ju bëj pengon pres nëse unë e Klodit. këshyri Realisht nalt. ku është në raport me mua, Po po edhe e dhe bën. Po i sytë bëj ka i pres çoj doni me Klodit. kontrollu. Qysh? Fresk. Zot. Fresk? Po. Qa fresk? I bëj qefin. Jo qefin. Po Po qa? që ti e man anën e Klodit, sidomos kur është në raport me mu këtë sen e Po në bën. raport me ty unë ta kam thënë hapur. Sen- Po po, që se oj, e pengon Hygeta, ato që më pengon me mu gjithë te Eliona. respektin, Me ty është sen i njëjtë, veç përsëritë. Jo se kështu në që një s'po ti du e me- sjell. Mos s'po du thuj me- diçka fal, që mos se ndërhyj argumenton zemër. dot. Në Jo, e këtë rast ua argumentoj. ti ti mbanan e Klodit, Po, po është sepse fakt, mendoj mëre, ky sen. që Klodi në shoqërinë tuaj është më luajal se ty. Po ku e Qa problemi sheti, ka? ku e sheti, ku e sheti që Klodi është më A, sa lojal? kam parë unë? Shpesh kur përlahet me Okej. lëndrimin ose A me sa kam mu, parë unë? shkon Unë po ose them te për atë ti që kam ose te parë. Ani, Nuk okej. po them unë që. Kush Klodi? Ku është? Okej. Unë po them Unë çka kam prapë e japi parë mendimin tem. Ti e ki pa qëta, unë e prapë them se ti e thu qëta. It's okay, s'kam diçka Ti me me ty. që i kanë kundër neve, mu ndoke që kjo ti ki nevojë për mendimet e tyve. Kur ti s'je mirë... Kur ma ka kërkuar mendimin me Vallai vet Eliona? as nuk e ndryshoj Po mendimin e Eliona, mbas o tjerëve. Klodi, kur kemi ndenjur ne të dy Jo, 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 vëlla? jo, shumë gabim, o, Mërë, ju s'okej. mundoj edhe njërë me E bo ndran, budall e kështu ndran. Kur kemi ndenjur ne të dy, ne s'kemi E ndran, ndenjur e kur ndran. të dy bashkë të Une. flasim për diçka. Më qudhim të e kres. Edhe pas ka ndran. nevojë Klodi për mua. Kur ke nevojë për tjetrin, ulesh dhe i, i diskuton gjërat. Unë s'kam diskutuar Po, Klodi, asnjë Edhe gjë me nëse ke Klodin. nevojë për konfirmim e Zero. lyp- e lyp me gojë, jo me Ti sy. je shumë e drejtë. Në debatet që i ka Klodi ose me lëndrimin ose me mu. A lyp konfirmim Klodi prej juve? Prej po, meje, bënë e drejtë, po, me konfirmim. sy, a, a jau këqyr Klodi fol edhe jau këqyr reagimet juve. Ju doni me Pasha zotin edhe që dash Oj, qasja jeme në debat që unë e s- Dash e bone bre Klodi. E ka Po tipa kallzoj e bre se shikon s'marrin nga vesh gjitha këta. anët. Unë e lëvizi jau thash Ai nuk- 100.000 ai herë. e ka zakon, E kemi se shprehi. vetëm mua, Ai shef Unë jam rrit në Itali. Për çka njihen në Itali I njerëz? shef gjithë. Për shprehi, për lëvizje, për gjeste. Gjatë debateve. E keni rastin më shembull ke Kaco. Ju më kapën një mu sepse këshyri ona. Jo, bre vlla. E bën me No, gjithë, nuk e me bën lyp konfirmim hapi gojen. Jo, veç për qyre Jo. anash. Po unë ta ceka. Dhe Jo. heshtja jote, kur dikush fol që e dim fort mirë që na nuk qëndrojmë që ashtu, ti me heshtjen tonë ja u konfirmon edhe ja bën amin se po Si që bane ti sot Aurora të Dolce, njëjtë. Çka bona ata Aurora të do, as nuk e kam nërmen mu përsërit. Normal, mos As të nuk e përsërit kam se s'ko nërmen mu menon. përsërit te kjo pjesë. menon. Kur e ka ditë Lëndrimi këtë sen që e ka thonë, kur as nuk ka ndryshu qasje, as nuk ta ka cek. As një here. Asnjëherë. Aurora, shife çika janë perdet.